A ka gjatë të prokurorisë speciale ndaj partisë në pushtet, ose a ka luftë të partisë në pushtet ndaj sistemit të drejtësisë, do ta diskutojmë në studio dhe bashkë me mua janë tëftuar ish kryetari gjykatës së apelit, zoti Hasan Shala. Zoti Shala, mirë se erdhe. Gjithashtu me neve është edhe avokati Florin Vërtopi. Zoti Vërtopi, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Si dhe hulumtuesi nga Instituti i Kosovës për Drejtësi Flamur Kabashi, mirë se erdhe zoti Kabashi. Faleminderit për ftesën. Duke qenë pjesë e sistemit drejtësisë, zoti Shala, prapë një kohë gjatë keni ushtruar funksione të ndryshme, përfshirë edhe si kryetari i shkallës së dytë të gjykatës së apelit. Si e vlerësoni fillimisht një gjuhë të tillë, pra një përplasje pushtet drejtësi ose sistemi drejtësisë? Pa më thonë drejtën, kjo çështje shumë serioze, pasi që i ndëgjum këto deklarata të deputetëve, ngasë po më duket ta as nuk janë vetëdijshëm se veç komende që po i bojnë, dhe surme që po i bojnë ndaj prokurorisë speciale, këto e ndërhyrje në sistemin drejtësisë. Pikrisht për këtë arsye dhe shumë institucione ndërkombëtare dhe vendore, por edhe raporti i progresit, por raporti i dashit, por edhe raporti i shumë institucioneve ndërkombëtare, konsiderojnë se kemi ndërhyrje të sistemit drejtësisë nga ana e ekzekutivit, tani edhe nga ana e vetëvendosja shpesh thotë që nuk është ndërhyrje një kritik publike. Ndërhyrje është nëse thret prokurori telefoni dhe i thu hekmani lënd ose favorizoje një të akuzuar caktuar. Kështu është pak a shumë racioni i vetëvendosur. Unë bazohem në konventa ndërkombëtare kur kemi të bëjmë me sistemin gjyqësor. Konventa ndërkombëtare i ndalojnë edhe komente, deklarimet e ekzekutivit apo legislativit ndaj sistemi gjyqësor, andaj për këtë arsye konsiderohet si ndërhyrje. Këto janë bazu edhe këto raportet e progresit, kur thot raporti i progresit ka ndërhyrje. Thot raporti i dashit thot ka ndërhyrje sistemi gjyqësor, pse po merret me komente. Bile, aq më lart ka shku se ekziston mundësia edhe ata para këtyre qeveritarëve kanë intervenu. A ekziston mundësia, ka qenë vërtet? Jo, unë nuk mund të them që ka qenë, po ekziston mundësia, pse nuk e di kush te kush ka ndikuar. Mirë, po këta kanë dalë publikisht. E tha u përmend aty para kur tha kryeministri në parlament e kanë mbrojtë të arrestuarin për korrupsion. Këtu është ajo problemi që këta publikisht merr moment tash kur publikisht gjykohet sistemi i drejtësisë nga ona kryeministit, nga ona deputetëve, nga ona ministrëve, çka do thotë qytetarja të prej marrjes së gjyqësorit? Kur thot kryeministri që ashtu kështu në anketa del shumë dobët. Po pikërisht për shkak del dobët, pikërisht për shkak del dobët sistemi gjyqësor për shkak se surmer që i bëhet nga institucionet e shtetit të Kosovës. Po zoti Vërtopi, a mund të cilësohet ndërhyrje në drejtësi dhe kritikat publike themi të një partie politike që megjithatë e bazën, pra akuzën ose kritike në shumë fakte, thotë që shumë lëndë që kemi dërgu ne, si ka marrë parasysh, ndërka po jetën vetëm lëndë të fundit, a ka selektim një farë forme tek organi akuzës në gjykimin e rastën, ose në jetimin e rastëve? Dhe gjeni, është shumë problematike nëse mënyrë gjenerale e trajtojmë një çështje dhe thojmë se ka ndërhyrje. Se cilën deklarat duhet me trajtu veç e veç. Ta zam pjesën që lidhet me ministrin. Ministrin aktual. Pa. Ministri aktual, Libon Aliu ka pas akuz ngritun edhe maherët. Unë kom qenë atë rast, kom bëjt një të mbrojtër tjetër, edhe ajo akuz qysh në start është hudhë. Në momente kur ka dyshim të arsyshëm. Vetëm që atë rast kishte qenë si drejtor në Prishtinë, po, akuza ka qenë jo si pas ministrë. Po, sëpse ka qenë periud krejt tjetër, edhe ka pas në kompetencë në atë kohë, Prokuria Themelore e Prishtinës e jo Prokuria Speciale. Tash Prokuria Speciale kanë zerë vendim për fillimin e hetimeve, mirë po jo, do të ta dini. Që as këta në prokurinë dhe në gjykatë, po as në të ardhmen, nuk kanë me qenë imun ndaj kritikave publike. Edhe në botën përëndimore din me ndodhë këto. Ju e patë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur erdhë një prokuror prej Hagës edhe e murë rolin e ndjekësit për rastin Trump. Kështu që nuk muj me thënë njërë generale, po do të me trajtu se cilën deklarat dhe që veç, edhe me thënë për atë deklarat ka ndërhyrjet në sistemin e drejtësisë. Nuk është e mirë me umarë me analiza të hetimeve, dikush prej politikës. Prokuroria speciale funksionon në bazë ligjit për prokurorinë speciale. Ajo, kur ka dyshim të arsyshëm, është e drejtë e ti me nëzër vendim për fillimin e hetimeve.
nëse shkon një stad pak më të lartë, dyshim bazum atër mund edhe me ndalu diken. Po që se, vërtetohet dyshimi bazuar mira i ngrit akuzë, edhe shkon çështja në gjykim. Prandaj, na nuk muim, po gjithnjë duhet me pas kujdes, edhe mediat, edhe organet, po edhe partia në pushtet, edhe opozita, që duhet me u respektu parimi i prezumimit pafajsisë. Nëse Liborn Aliu, ministri, hetohet në bazë ligjit për prokurinë speciale, sepse ajo është në bazë në tretë ligjit për prokurinë speciale, presidenti, kryeministri, ministrat, e tjera, hetohen për veprat penale të përcaktuara si në këtë ligj, lidhur me këto çështje, më po nuk do të thotë nëse është marrë vendim për fillim tentime me ata zhvallin fajtor në start. Kjo tash quhet prokuroria ta zënë zgjidhje pa fajësisë. Si prokuroria bashkë me opozitën, po e luftoni parti politike. Po kjo, tamam puna. Kolegun, asan po problemi është që mu po pengojn ta zënë kur del një deputet edhe mirët me një ministër, me një ministri. Mirë po, është e drejtë e ti nëse, edhe këtu tash din për këpika shumë kruciale, nëse fillon korupcioni me godit shtetin, me rreziku funksionimin e drejtës, atëherë sigurisht që dikush do të mund marrë me të njëjtit. Ka, une dhe gjeni tash për detje me këtu çështje të gjitha avokatët mbrojnë. Edhe momente caktume, ne shohum prova caktume, na kemi informacionet shumë të na mujnë me ditë, ka njerë që 6 mujnë për para mund mjarë puna dikujt mu arrestu. E beson ju? Po, që ta zemë vetë vendosja, këtë për e përdorë, pra, thëtë qështë është e mundur me ditë deputet të partive opozitare se është uvetu x ministri ose do t'i ngritë aktakuz x ministri. Prikrish, këtë më pastaj në bëjnë ndërlidhjen me prokurori. Dëgja, aty ekziston një ndërlidhje e caktuar që dalin informacionet, dalin prej policisë, dalin prej prokurorisë, dalin prej gjykatave, edhe ato informacione plasohen ndoshta edhe për qëllime jo të mira, mirë po, është e mirë me thonë që prokuroria speciale ka dështu, është e mirë me thonë ta zëm që sistemi drejtësisë ka dështu, edhe nuk e marrë në atë fazë. E vërtetët që ka të meta të jashtëzakonshme. Ka kritika për disa persona, gjyqtar, për disa prokurorë që janë ta quaj, po vjen keq me përdorur shpejtë ignorant. Për me ditë prokurori çështjes, çka po ndodh me hetimin e tij, ai duhet, kush ka qenë fjala mbretit, duhet me ecën në kamp, me dalë në qytet, me e pa. Ka prokuror që kur avokati kërkon shkresat e dosjes dhe takimin me te, i e thot, ja këthem përgjegjën edhe i thot, dush me në tregu pëse përdo më taku me mu. Pa. Logikaj. Une dëgjova dhe pjesën që lidhët me hetimet që është spaku të i trejtu atje. Unë kam pas... Po, flasëm e pastaj për qështën e spaku. Zoti Kabashi? Po, nëse përket sa i teme tashma Instituti Kosovës për drejtësi... Apo prangoset një farë forme, sepse edhe titull është edhe luftime kundër korrupsionit. A i bie kja një lejt prangosi? Ne, si Instituti Kosovës për drejtësi, vitin e kaluar gjatë javës kundër korrupsion, kemi publiku raportin tonë në analizën tonë se si deklaratat e dhëna nga individ të caktuar që janë nën petkun e zyrtarit shtetëror apo luajnë një funksion të caktuar politik, kuptohen si ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Përmes atij raporti kemi sqaruar qartë se një gjë të tillë si ndërhyrje në sistemin e drejtësisë duke u marrë me raste konkrete specifike, e sqarojnë edhe komiteti, domethënë i konsultativ i gjyqtarëve evropian, edhe po ashtu edhe këshilli, domethënë Konventa Evropiane për Drejtat e Njerëzit. Domethënë janë dokumente ndërkombëtare të cilat e specifikojnë çështjen e deklaratave dhe çështjen e asoj se si duhet të qasemi punës në sistemin e drejtësisë. Po pedim çka shkruhet. Pak a shumë ose mund ta dim çka shkruhet, por e vërtetë arsyesh po veprohet. Po veprohet, ne po e shohim përditë këto deklarata sot personalisht i pash këto deklarata, e pash edhe një reagim të Këshillit Prokurial të Kosovës dhe të zyrës së kryeprokurorit të qytetit, si shkas si diksa deklaratave publike nga deputet të caktuar. Po them edhe një herë, rastet të cilat
jipën këto deklarata ndaj rasteve të cilat janë duke u hetuar nga ana prokurorisë speciale të Republikës Kosovës, duhet kuptuar si ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Dhe janë ndërhyrje në sistemin e drejtësisë dhe nuk këtë ndërhyrje përveç që kemi thënë ne në raportin tonë si IKD, e ka thënë edhe raporti i Progresit, Freedom House, po ashtu edhe Konventa Evropiane për Drejtat e Njerëzit, Komiteti i Gjyqtarëve Evropian, ku ka thënë që nuk është duhet të jepen komente prej pushtetit në pushtet në drejtim të ndriçimit të një dukurie dhe të trajtimit të një dukurie e cila mund të rrisë efikasitetin në sistemin gjyqësor, por jo deklarata në raste konkrete. Po jo deklarata politike, jo cila shkojnë politike... në drejtim cenimit pavarësis edhe pa nëshmëris të azam gjykatës ose të organit të akuzës. Po, vetëm, kolegi në ruar, deputetin, që ka thënë për prokurorinë speciale, ajo deklarata skandaloze, ajo mund të marrë nga qytetari, mund të marrë nga analistat, mund të jetë, por nga një deputet, nga një minister, nga kryeministri, këto e deklaratat po, nuk po pranueshme. Mase, për shkak se nëse një kryeministër ose një deputet del dhe thotë e sulmon prokurorinë speciale si prokurorinë cilë është e njërënsh për subjektive dhe ne po në sulmon. Këtu është problemi. Nuk është problemi pse është tashë përmendën ti Liburin ose atë tjetër ose atë prokuroria, prokuroria, gjykata duhet mi pas duhur të lira me punu. Pa ndërhyrje nga ekzekutivi, pa ndërhyrje nga legislativi. Nëse mirë tha kolegun, nëse vetëm merret me komente, është ndërhyrje, është cilësu ndërhyrje nga ona e konventit ndërkombëtar dhe gjitha institucionet tjera. Po deri në pjesën kur nuk e cenon pavarësinë dhe panjshmërinë. A ka cenim kur të skemi prokurorë speciale? Duke për afërsisht, nëse sa e kujtoj, ka diku 25 prokurorë. Ne ka 4 departamente. Ki departament, departamentin kundër terrorizmit e ka një prokuror. Në Senat tash, e kritikojmë si deputet mës funksionimin, mbi këtë bazë, atëherë nuk është cenimi pavarësisë dhe panjshmërisë, sepse... E kritikon numrin e prokurorëve. Kjo është dukuri, okej, kjo është dukuri. Jo në baza caktuarat që i mujnë me ndiku në nxjerrjen e provave. Dhe gjeni, një ministër të zonë, ma thjesht po e thëmë, është figurë politike. Edhe nuk përgjithësia e ti mund me shku deri te pjesa që mund më lidh te format e bashkëpunimit. Bashkëkryerja, nëse një ministër ka me punë bashkëkryerje me dikën, dyshohet. Ose nëse një ministër e ka shtyt personin e caktuar, sekretar. Ose ka dhënë edhe veç punën në shkrim. Ose ka dhënë veç punën në shkrim. Për binolë. Sigurisht. Janë kryetor situata. Shumë komunave ministra kanë shkuar në paraburgim e gjykata në personsa me vite për shkak të nënshkrimit. Keq po, po me gjithatë ka rezultuar tani më vonë me kolegë, kemi të rëndë, lutem. Keq përdorimi, kërkohet vetëm me dashje. Fjala fjala dashja është shpirtë me dolin prej teme, që ku pastaj në çikon. Me dolin prej teme, tema është apo të zakon dashje. Ky është problemi. Dashja fillimisht hetohet prej prokurorit. Ngritet akuza, po vetëm është vështirë me u vërtetu dashja. Po nëse gjithmonë nuk kam dashur të bëj milioner, po çem kanon miliona në kontë. Po kryet edhe pa dashje, po problemi këtu. Niko, me neglizhencë. Koleg, nëse kryeministri dërgohet, ne që tu kemi teme, nuk kemi për elementet e ministrit. Niko, kryeministri dele thot 300 natë me kadale, në presë së punë, kadale. Nëse kryeministri dele thot duhet me gjykata kushtetuese me marr pjesën zgjedhje, a ndërhyrje kjo? Gjom. A me këtu është edhe problemit, që ekzekutivi nuk guxon mua me ndërhyrë në sistemin drejtësisë as me komente, as me komentu vendimet e gjykatës. Pikërisht, këtu është problemi. Këtu, po që tu problemi, që tu kemi problemin. Esenca është një deklaratë e cila nuk prek në esencë në elementet pavarësisë edhe të panshmërisë, pa dashtë me mbrojt as një parti, as opozitarin, as pozitarin. Apo kuptonë? Po gjithë një duke pas kujdes me ruë dhe organin, po e thëmë, sinqerisht, të gjithë do të me pas kujdes se si silën në opinion, do të me ruë pavarësinë dhe pa në shmërin e gjytësorit edhe të prokurisë. Edhe nëse ai mund të ketë qalime, se shpëtanje. Mirë po, nëse ka qalime dhe ai komend që kanë përdobi të zamë, e jo me shkel prezumimin e pafajsisë, e jo me umar me fashë theme, apo kuptonë, atëre, është përsa i për e potencijë. E vetë një që ka
këta zyrtar shtetëror, domethënë partia në pushtet çka mund të bëj është thjesht që të distancohet nga deklaratat e këtyre rasteve. Të distancohet, s'ka bërë asnjë. Thjesht të jap deklaratë që është punë e sistemeve të drejtësisë, konkretisht sistemit prokurorial dhe gjyqësor, se si do të procedojmë me këtë raste. Domethënë është kjo e paktë atë që duhet ta bëj, por jo të dalë dhe të mbrojë individët e caktuar që janë me këtë akuzë, nuk kujtojmë mjaft mirë ndaj Nagib Krasniqit. Mbrojtja e cili ishte bërë në kuvend nga qoftë nga ministrat ose deputet. Ai person është me akt akuzë. Edhe Rozeta Ajdarit, njëjtë. Po, ai person është me akt akuzë nga ana prokurorisë speciale të Kosovës, është mbajtur shqyrtimi fillestor. Fillestar është deklaruar i pafajshëm. Thjesht e pakta çka mund të bëjnë këta zyrtar shtetëror është që thjesht ta lënë me duart lira sistemin gjyqësor dhe prokurial të punojnë dhe ta gjykojnë rastin në kuadër komplet konjunkturave të parapara ligjore. Nëse nga një shumë shkurt avokat, më duket ka njëherë pe deklaratave që po i lexoj dhe po i shoh, nga njëherë po dukem sigur po e harrojnë që e kanë një far posti politik. Një far posti zyrtar. Se harrojnë, jo, bash posti politik se harrojnë, kur se ma përfitus është ai. Nuk e harrojnë ta garantojnë. Sepse nuk është e një peshqe të njëjtë deklarata që jep një zyrtar shtetëror, një individ, një deputet, me një deklaratë që mund ta jap një qytetar i thjesht, një opinionist, nuk e kanë peshën e njëjtë ato deklarata. Dgjoj, nëse një opozitor apo opozitor së më rëndësi, e hap kritikën, sa asnjë kritiku si kanë ngrit përmendore. Mirë po, nëse e hap atë kritikë në mënyrë dobishme për me mbrojt, për me haru parimin e prezumimit pafajësi, sepse e morën gojë 100 deputet opozitar, edhe dikush duhet me ndal atë culëm, me mbrojt parimin e prezumimit pafajësisë. Nuk mund me thonë, është i zhvillu hetimet dhe kanë zirë një jakvendim për fillim të hetimeve, edhe kjo fajtor. Kjo është idealja, zoti Vërtopi, por e dim që ka ka ndodhë historikisht Kosovë. Prej mas lutën si e ngoshdu të gjitha ta politikanë, si dhe mos që janë akuzu ose u etu për afira ndryshme, si dhe mos për korrupsion. Po fajtona që politikanë letë mirën me politik, nëse do me kontribu, letë kontribuën në organin për kacë, të e vrit pagat, të e vështu numërin e bashkëpunëtorëve, të e rregullu vendet e punë, pozitën ku punan, edhe numrin e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Për të cilët pogat i kanë qartë ato. Kompetencat e Ministrisë së Drejtësisë dhe Qeverisë janë të përcaktuara me ligj dhe me kushtetutë. Ministria e Drejtësisë ka mundësi me hartu ligjet. Ka mundësi që gjykata kushtetuese ja kthen si antikushtetuese disa ligje. Domthonë, ka kompetencë për mbikëqyrburgjet apo shërbimet korrektuese edhe IMLN. Këtë janë kompetenca tyne, nuk është kompetencë me dalë ministra edhe me dalë një ndëpame, atje me dalë me thonë duhet me denu mas shumë ti me denimi më të lartë. Së është qështje e ministrisa jo, nuk është qështje e kryetari ministrit. Një kryetari zhikatës e konti kryetar ka dalë të e ka pritë. Se e ke leju me pritë? Konë me pritë. Me prit azam një ministrë të drejtësisë, edhe në kohën kërë e ka pasë për dhe këja. Ka për obligim me prit, se aty u bo hapja e palati drejtësisë. Në palatin e drejtësisë, kur ka orë disa Mustafa, kur ka orë, jo. Mas një vjeti ka orë disa Mustafa, mas e ka orë. Po mirë, po jo. Mirë, po nëse nëse e vjen me po, shiqo, ka dalë se ministrja ka mundësi marë se objektin, objektin është e ishe i ministrë i ministrë i drejtësisë. Po qka, jo për objektin, po për diçka që të vishë, për shkën tazam, pa një qëllim, caktum, cila është arsyja, një kryetari gjykatës, me dalë me krejt gjyqtarët, edhe me prit një ministrë drejtësisë, kur ti po thu, ministria drejtësisë është kompetente. Po s'është kompetente. Zotë Shola ka bërë këtë veprim? Jo, Shola. E ka bërë gjyqtarë, caktun në kohën e tina. Në kohën e tina. Në kohën e ti. Shqo, o ka thotë, kur ka ardhi sa Mustafa, edhe u bo pranimi i palatit drejtësisë. A po, si... I sa Mustafa ka ardhë edhe në gjykatë themelore. Ka ardhë të unë s'ka ardhë, po ka ardhë në gjykatë themelore dhe ka mujtë një Hasan Shala, e asët një kryetari gjykatës apelit me luftu komplet sulmin që i bëhet sistemi drejtësisë. Kjo mërë me luftu korrupcionin se sulmin të vërtetë të luftojnë korrupcionin, apo luftojnë korrupcionin që gotët. Me të vërteta a ju, apo për një me ka luft shtrigash? Me ligjin që është në fuqi, janë, asë shumë janë shku për parë, janë hinë funksion, janë funksionalizu, më thonë, të zamë në kuadrë prokurisë themelore. E ke departamentin për të mitur, departamentin e përgjithshëm për krimet randa. Në kuadrë departamentin për krimet randa funksion njësia kundër krimet financiare dhe korupcionit. A disa prokurori ka kjo njësi në Prishtinë? 6. Që da mërmenja, sa ka qytetar
në kompetencë me hetu kjo gjysën e Kosovës e ka, pe Prishtinës e pëdjev, e drenas, e pushtu, e obinis. Detyr e qeverisë mi rregullu këto qështje është. Jo, qeveria, jo. Qire gjithësot dhe përmohë me... Dalë me kolegë, a ti a ki po për zëndit kush në gjykime në civile. Të rrisë e numre. Ne për zyre gjykuen s'kanë karrika gjyqtarë. Aja që është e qeverisë, nuk është e këshili gjyqtarë. A është e kapër prokuroria speciale jo? A është e kapër prokuroria speciale? Veç ma speciale, me që ke i kalon dhe rata. Unë e jam avokat. Se kështu po thotë kryeministri Kurti, kështu po thotë deputetët, është një parti që i beson gjysma e popullsisë së Kosovës. Pra i ka 51% të votave. A është e kapër prokuroria? Unë jam avokat në pjesën politike. Nuk e kam ndërmend me hy. Unë më imet fol për se cilin prokuror veç e vetë që kom pas gjykim. Ja, ashtu sta të emisione. Mirë, zë të vërtopet. Ama, me gjitha te, unë nuk më imet thonë s'kam të drejt, me thonë që prokuroria speciale në grijë me kru prokurorin janë të kapër. Unë nuk kam të drejt. Po veç Kurti për i tëtë, a po ka bërë të Kurti? Ndështë ose të potetët e vetë ndosës? Kryeministri po jo, Kurtin. Me gjithat, ju mund ta vlerësoni. Po unë s'kam prova, ndëgjam, për me thonë unë një deklarat. Unë për njësa prej vetit, sepse dhe kryeministri edhe ministrija kanë këshiltar. Do të me kanalizu qështjet. Avokat, s'pi pyrë të ujë ato, pëse për të thëtë. Unë nuk... Ashtë i kopë, nësë është të kopë, si pas vendimi tu. Jo, unë është të ashtë të po ty, ma në mes në hukuen. Ja, unë nuk muj me thonë, unë e thonë, unë e thonë, unë e thonë, ki dyshime që mund tjetë e kopër, a? Unë e thonë, unë s'kam asë një provë materiali që... Ani atër të është e kopër, vuj. Që kërë përvore e përvore e skucion e bje jo. E kopër. Atër e bje jo. Unë s'kam. Prokuria, asë specialia, pa asë një prokuri, nuk është e kopënë. Këta, ju në ka tentojnë me e kopë, me sulmi se është e kopënë. E është skologjik, jo? Dalin me deklaratët se dhe prokuria edhe gjysor është i kopën nga opozita. Kur ka ndodhë që opozita me kopë sistemin e drejtësisë? Pushtetin e drejtësisë e mundet me kopë. Mundet me kopë. Mirë, po individualisht, në edhe sot mundet me thonë si ka njerës që i gjithë pëtëkes. Ka njerës që jenë të vëves. Edhe ka njerës që jenë të vëves. Atyë, që jenë që jenë simpatizën vëve. Virë, po, këtu fjallë për sistemin. Për sistemi nuk është i kapur, sistemi asë prokuria speciale, asë përgjësia asë prokuria. Lutëm. Në momentin që dikush është i kapur dhe nuk funksionon, bazë ligjet, a i ka hyve në zonën kriminalit. Prej një krye prokurori, e drejt e prokurori ti. Vështë du të mi qitë prova, pra ne unë përtham nuk kam të drejt, morale, edhe si profesionist, me thonë, është dikush i kapur. Po dhe që nuk është që s'ka pas spektakle, bre zëti Vërtopi, ose edhe një zëti ka pas spektakle të... Ta zëmni prokurore ka arrestu... Të institucionet drejtsis, ta zëmë kur është arrestu në dë një person. Po, e di pse është arrestu në ta zëmni gjyqtar në gjykatë qarkut, për para ose në gjykatë të mirënës e mënëci, njëri ju arrestohet, ose të i lirë meta tash. Nuk do të thëtë që dikush e ka keq përdojë... Arrestimi momental nuk ka prit më siguru një provë që ndështë aje ka posedu. Edhe është dashtë aty për aty organi akuzës me vepru me arrestu me dhonurëve. Kjo po... Telefonin. Kjo po mund kërë. Se ta shduk. Pa më tjutem. Prandaj, organi i akuzës vepron në bazë ligjit. Nuk e ka ndalum me arrestu në lëvizja ose në zyre me i dikujt me arrestu. Nuk e ka ndalum sepse dëmi atë ka provat. Po zote ka bashe? Sa i përket... A ka edhe luft strigash, përveç deklarimeve të politikanëve kundër sistemit? Tash, sa i përket asaj që është jes luft strigash e a është e kapën prokurorë speciale apo jo, tash ne përthemi mena sistemit prokurorial, ne personalisht si këtë kemi dhanë shumë vrejtje, vazhdojmë me dhanë vrejtje për dukurin, e cila zhvillohet mrena sistemit prokurial për korporatizmin, mrena sistemit prokurial që nuk e kemi thonë vetëm një, për ka thonë edhe Komisioni i Venecias që e kemi shfaqë që ky sistem prokurial duhet më rinjallë, duhet më rifresku dhe duhet me bon ndryshime rëndësore. Mirë po, nuk është tërsisht e papranueshme, pavarësisht që kemi përballë një sistem dop prokurial, është tërsisht e papranueshme deklarata e kryeministit thuhet që kemi një prokurori speciale të kapur. Sepse siç tha zotri Vertopi, edhe ka thënë se kemi ne tre në pushtet, do të thotë Konjufca, Osmani edhe kë, Blerim Izumaj zot bëhet krye prokuror. Pra e ka bërë të ditur ka duhet shkoj. Po kjo është shumë e rrezikshme, kjo mënyrë e deklarimit të kryeministrit. Më thonë nuk ti kur thu personalisht si shta avokati Vertopi, kur thu për një prokurori është e kapur, ti duhet ti ndriçosh provat
që i ke dhe bilet njëta si deponosh për institucionin. Ta zëm që i ka qu 100 lëndë më shumë, më pak ose më shumë plus minus s'ka lidhje, të i Ministrisë së Infrastrukturës, asnjëna nuk është shtetu, po jetohet ke fundit e Libon Aliu. Ta zëm, kështu është pak a shumë. Po ne kemi dhënë këtë akuzën ndaj ndërmarrjes publike banesore. Se tot, ta zëm, shpërndimet që janë bënë në rrugën Prishtinë-Pej. Ne kemi një akt akuzë që aty ka dyshime sipas vetë ndosë pas që janë kryer afera korruptive. Ka ndërzuar lëndë prokurori edhe prokurorin ka edhe lëndë të cilat janë ndërzuar nga ana e lëvizjes së ndosjes edhe që janë proceduar dhe janë ndërmarrë veprime nga prokuroria speciale dhe, ose nga prokurorit niveleve të ndryshme. Unë e di shumë mirë rastin tash kemi një akt akuzë prezente për ndërmarrjen publike banesore në Prishtinë. Dyshimet për vepra korruptive aty kanë ngrit lëvizjeve të ndosjes. Dhe tash ne dallën rangu janë për Prishtinën e ministrisë. Goxhet një rangu nalt ajo ndërmarrje dhe ka pas shumë spektakël lëvizjeve dhe dosje lidhe me kështërdërimet në këtë ndërmarrje. Unë po them edhe një herë, avokati shumë mirë sqaroi, ndër rasti për rastit dallën. Në rast se një kemi një kallëzim penal për një rast konkret. Dhe i kemi prova të cilat duhet siguruar aty për aty dhe në mënyrë të shpejtë dhe urgjente. Nuk mund të trajtosh tash ti të presësh dhe të shikosh raste të tjera se i ke trajtu, se mos pëjtë i kalon me kohë këto raste të tjera. Jo, sepse ky rast i konkret kërkon ndërmarrje dhe primë më të shpejta për marrje të provës dhe për ndryshim të rastit. Prandaj, nëse unë e thaf, atëherë po bëhet lojë pra. Po bëhet lojë me hetimin. Prandaj, nëse unë e thaf. Jo, nuk ka të bëj lojë me hetimin, kjo ka të bëj lojë politike, po them, ka parti. Lojë politike po. Shikoni, deklaratat politike që i bëjnë, po ta ndëgjosh edhe opozitën, sepse edhe opozita bën deklarata politike. Na jemi profesionistë këtu dhe duhet të flasim nivelin e profesionalizmit. Deklaratat që i bën partia në pushtet ose opozita janë deklarata, domethënë edhe opozitën po ta ndëgjosh sot do duhet prokuroria ta arrestonte kryeministin Kurti. Çka i thuhet kur një deputet i opozitës thotë se së shpejti do të arrestohet një ministër Severis Kurti? Ajo është rrjedhi i mund të ketë rrjedhi të informacionit dhe për çdo rast prokuror. Po se ç'ke rrjedhi për shkën tani deputeti i opozitës e ju tani tazën person tjetër. Shikoni kam. Pikrisht, vetëm më pasaj thotë se kjo është e kopët. Burimi, jo, sepse ne kemi parë raportimin ndaj Libon Aliu të fundit që ka bën një gazetë konkrete. Dhe unë di që janë thirrur raportimet e asaj gazete, jo sepse ka pas deputeti i opozitës informacione nga ana prokurorisë speciale. Tash mos e kesh përdorur këtë, domethënë këtë njoftim që e pa të bën ose raport që pa të bën nacionale dhe që njoftoi thuajse e para që po hetohet ka vendim për zgjerim të time ndaj Libon Aliu. Janë thirrur natë raportim me sa e diun deputeti. Po, po, nëse të caktuar kur ngritëm një akuz për një organi, nuk për thamë cila prokurorisë, për du me emna, në është ka marrë kua ku na keme folë edhe me emna, mund marrë dhe ku shpesh. Ma mirë me folë me emra, nësë është i të shuar për korupcion me folë me emra. Po kur i të zami përfasujnë për të dëmtume, e ngrit akuzën, i ikë pranimit provav prej teje, edhe e dërzën akuzën me prova. Ato prova janë të mira, asë nuk ka numër të faqef, asë nuk dhjetë qka është të ndodhë. E kuptan? Me këto mund të jetë arsyetë se profesionalizmi. Jo, jo, jo. Ndërsa të akuza tjetër, prit pak. Ndërsa të akuza tjetër, e shë pedancin, dispozitivin e qartë, arsyetimin të jashtëzakonshëm, atëherë që ju njerësit edhe ju avokatë. E atëherë duhet më dalë dikur që më thonë. Që ky prokuror është i kapën, sepse çu çim shka vepru kundër Filan Fisteku? Mirë po, sërish janë mekanizmat brenda përmenda këshillit gjyqësor dhe këshillit prokurial, cilat adresohen gjetjet ose shkeljet eventuale të gjyqtarëve të prokurorëve. Mekanizmat cilat kem... Edhe shkën disiplinë edhe kërë kërë. Nuk mund thotë që nuk kjo të meta sistemi drejtësisë. Ka të meta, nëse i morim i duha dhe lishë, që është po thotë avokati. Ka me pas të meta. Ka me pas edhe tash e mas. Mirë po, këtu jemi ka folin për sistem. Nëse folin për sistem, ti, nëse ti ki, e din që ka ka, atë mund është përdojnë, po, sistemi gjysor është i ka për nga opozita, shumë ti është. Pje sistemi të është në prokuroria speciale, unë s'mu i thash, për blerim i sufaj kër e di, kam posë rase taj, ka qenë të zamë. Jash zakonisht profesionalist, vëmësmime, ose edhe tash, nëse ka nevoj të zonë, dhe to është një shkes, nuk ka të gjas, nuk ka të gjas, mës me ta këthy përgjegjin. E për pikrish për shtetë, mës me më rrëse individuale. Atakot, zotë Isupa, atakot mas shumë të. Po,
Po si për Isufin, për shkak kandidimit i për krye prokuror. Për Isufin e mundu me fol për shkak se është marrë edhe qeveria, edhe çaj keq është deklaruar kryeministri kur ka thonë Bjerim Isufi po do mos zgjidhet krye prokuror shteti pa vullnetin tim si kryeministër, pa vullnetin e kryetarës edhe pa vullnetin e krye parlamentarit. Asnjë s'jon kompetent për këtë çështje, përveç presidentit që dosh me dekret. Kur vendoset me aktgjykim te DNA, duhet të siguroj prova, më mbështet diçka ajo thonjë, a çështu? Kur folsh për blerimin, për agimin, për vjesën, për kryeministrin që më foli unë. Duhet më mbështet. Edhe pse ja kanë përmendur disa rrafse që i kanë dështuar. Edhe ato janë gabim. Edhe ato janë gabim. Përmend zoti të suaj. Po, i ka përmend ato kur ka thonë të për shembull rrafsin e Dinajit, thotë e ka shpall vetvrasje, e vrasin aty ndohon ka thonë është vetvrasje ka bëu vrasje. Domthonë, këto janë komente më të dashme që i bën mundot me i bë një kryeministër sistemi drejtësisë. E pikrish për shta vjen atëherë përgjigja nga këto raporte që vinë, thonë ka ndërhyrje. Ndërhyrje. Do një shajnë. Po tash e jo, s'ka përndem, për shumë se një shaj, po sistemi ka me ecë për para. Edhe na do të me pas kujdes. Edhe fatmazia ma më dhe është që ka lukume me kopë sistemin e drejtësisë. Edhe na do të me pas kujdes. Po s'jo ka mundën, s'jo ka mundën. Individualisht ata mundën me hiti kundaj një gjyqtore, si diçka, si që ke rasti atër i asaj gjyqtore që i bike maset e përkoshme e ndaloj kjo rrugën o. Po gjykata apelit ja anuloj kjo vendimin, dhe i se ka marrë vendimin. Po nëse e ka kopë këta përpora, pëse s'mundën me kopë edhe këta? Ti apetin që e kanë kopë këta përpora. Po ta zëm ka pas akuza ose kritika që ka qenë e kopër, sepse kanë qenë ta zëm kryesus të këshillit që ka qenë deputet. Edhe partijak. Unë e thash dhe maherë. Masa ma ja, edhe në firin. Prokuror, prej të deputetit, prej... Me qëllat ka pas linë politike. Gjithmonë, gjdo qeveri, gjdo kënë mbot, gjdo kënë mbot, ka u mundu me izolu sistemin e drejtësisë. Asë një qeverie, asë kënë mbot nuk i konvenan që sistemi e drejtësisë me qenë jashtëzakonisht funksional. Prandaj, janë edhe rrugat të bolla, qështja... Edhe i njërë me jetë a tha, po goditëm. Po me fungëmem... Nga shteti i Edi Ramës, që i bije pra, Spaku është i Edi Ramës. Po, pse Spaku është i Edi Ramës? Po, ata që akuzohen të e godasën edhe kësë forme. Edhe kësë forme. Kur Spaku, prokurorët e Spakut, edhe të prokurive tjera, zbashku me prokuror tonë, kanë marrë pjesë drejnime prej Amerikanëve. E mora shambë mejtë që ishte rastet i fundit, po edhe në Kosovë ka rastet e tila, madje i KD-ja i hollum të gjitha, edhe i monitorat. Ne, tashtaj përket sistemit prokurial të Kosovës, ne bëjmë monitorimin e sistemit gjyqësor prokurial të Kosovës përmes seansave gjyqësore që zhvillohen, përmes analizave ndryshme që i bëjmë, do kemi lidhur në mënyrë rastore për shembull 20 akt akuza ose 20 akt gjykimi. Dhe sinqerisht unë e kujtoj një raport të IKD-s që kemi bën. Kemi akt akuza ku kemi dëmtime të provave brenda akt akuzës nga ana e sistemit prokurial të Kosovës. Kishim akt akuzë, për shembull kujtohet një mjaft mirë kur provat ishin të ngarkuara në CD. Dhe prova kryesore që ishte ngarkuar në CD, momenti deciziv që të duhet lëshohej pjesa dhe të sharoj veprimin kriminali të akuzuarit, veprimet të akuzuarit, blokoj filmi dhe nuk lëshohej. Pse si rezultat i dëmtimi të CD-s... Dhe të tani preja shtonë provat, në nges burimet, që s'ka burim, ka janë marrë. Po, pastaj... Ka raste kur ngrit akuza, dhe ka pas shkresa dozës e ekspertizë, për lëndimet randa trupore, dhe është ngritë për lëndimet leta trupore. Këto janë shumë pranishme, ma dhe... Kjo e përmeni CD-n. Jashtë zakonisht në ndemon IKD-ja, sepse një pjesë praktikës gjyqësore e kapën për mes IKD-s. Edhe, më i më thonë një lumët. Ende funksionojnë me CD. Po më dohet me ru laptopin për shkak CD-s. Sun, teknologjia e re e ka arru laptop, e ka arru CD-n. Ende na ipën prova CD-t, ku janë provat CD-t, që ato duhet me ndryshu komplet. Kjo i bjen që shteti, këshili gjyqësor, këshili prokurial, duhet me dhonë kontributin në pjesë caktume, për nëse do me kërku kualitet, do është me ndimu, e jo kuantitet. Tena po monitorohen, po ka shkelje, edhe qka, po bohen
Jo, këto politike, së domos, jemi tek i rrofshëm më shumë se këto rrofsh është kohë shumë, zotë vërtet sistemi i drejtësisë është më. Po as politika s'u bash në se rrofsh. Politika po prandaj, nuk po thirrën përfundime që po dalin prej burimeve caktuar, po ja fut kat, thot Filoni, është u hetu, ai është kriminal. Nuk shkon është. Po, sa i përket pastaj veprimeve që kjo qeveri po ndërmerr, ne kujtojmë mbi cilat premisa kishte ardhur në pushtet sa i përket luftimit të korrupsionit, luftimi i korrupsionit. Mirë po, kujtojmë edhe njëherë, nuk bëhet luftimi i korrupsionit përmes deklaratave, duke i etiketuar po, gjyqtarët. Luftimi i ligjore, ka pasur nisma ligjore, cilat dështohen në tërësi. Po, nisma ligjore duhet të ndërmirren në frymë dhe në harmoni me kushtetutën dhe konventat ndërkombëtare dhe praktikat ndërkombëtare. Ne kemi reformën drejtësi, e cila është te pjesa e vetingut, komplet, do më thonë, ne po të ashenim premtimin e qeveris, me ku në cilën jemi tash, vetingu vetë se do duhet ishte në fund, po ku është në realitet, nuk është asë në startet, në fillimet e ti. Kjo qeveri duhet përmes ligjeve, projekt ligjeve, që i ka në diskrecion dhe drejt vetë, të ndërtoj mekanizmat konkret mrenda sistemeve gjyqësorë dhe prokuriale, ta prikresh sistemin prokurial të Kosovës që po themi se është i dëpt dhe ka performancë që zakonisht dëpt, ta ngris, por jo dhe ta reformoj në tërsi, por jo përmes tyre deklarata publike. Dhe pikërisht përbindjen time, përmes tyre veprimeve që kjo qeveri po i bën, kjo me një farë forme po sqaron që nuk po dëshiron me bën reformë në Këshillin Provincial të Kosovës. Kjo po dëshiron vetëm me dëmtu hala më shumë Këshillin Provincial të Kosovës, sepse me dashur me bën reformë ti në Këshillin Provincial të Kosovës, ti ndërmerr veprime konkrete, masa konkrete, cilat po i them përmes projekt ligjve, ndërtimit dhe shtrëngimit ose fuqizimit mekanizmave kontrollues për prokurorë për gjyqtar. Mirë, por na kemi një reformë drejtësi, e kemi një reformë drejtësi e cila ka stagnuar total. E kemi një reformë e cila një ligj të vetingut i cili ligj, më thonë, është sharu, është potencu, është diskutu mjaftë shumë, që është thonë, që po thamë dhe një raporti përsërisht, po të lidhe me premtimin e qeverisë, sot do të ishte e përfunduar ajo reformë. Po sot, ajo vetingut... Po që e është shumë normale, na me dëgjue sulme, këto biseda që i bëhen dhe premtime, a vin akuzat edhe si pasoj që jemi afru zjeve? Po që është shumë lehtë tash me thonë për shambull si kolegë, po si edhe kë, jo është i dopt, që i mund është me thonë me i dopt një sistem, prokurorial i dopt, ku të azonë 80% akuzave miratuhën në gjykatë. Miratuhën, por zonë fund. Ja, 80% ka dalë. Për korupcion, zotë i dola. Nese, thu për korupcion. 95% ty një vjen rëzu për korupcion. Këto probleme se s'po kupton ti mu. Nuk mund të mund gjiku sistemi prokurorial vetëm për korupcion. Sistemi prokurorial për korupcion. Ne ka folur për sistem. Dal për katole, dal për katole. Raporti i progresit nuk ta vlerëson se ka arrestuar hojën e punëve, po ka arrestuar ministrin. Nëse një prokurori, prokurori speciale ta zëm, ose për një sistem prokurorial ka i pemojmë, 90 ose 80 ose 70% të lëndë, gjykata i miraton akuzat e tyre dhe i dënon, ajo është prokurori i suksesshme. Nëse vendimet e një gjyqtari ta zëm, po me statistika, prokuroria me si rast është që pëtëm një vetë vetë, që pësha këzave... Ti dëbohon e gjykon prokurorin vetëm sa i përket korupcionit. Po normal se korupcionit... Po nuk o normal e jo. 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 Nuk 100 leon. Prej aty ne i paska 5-6 leon të korrupsionit, ato tjera t'i shkojnë në dom. Askush nuk po thot njërë generalit që... Pa ashtu gjykot sistemi, Petro. Një gjykot, ose një organ i caktum, ta zonë policia Kosovës, ose prokuria themelore e caktume, ose prokuria speciale, se ka dështu. Të kundër të mbili na, këtu në këtë vejës... E këtu e që këtë se përës të dhe na folëm për raste, individuale. Nuk mundesh me gjiku, nuk mundesh me gjiku sistemin e drejtësisë për rase individuale. Edhe, ja, tamam puna. Tu problemi. Ti faktikisht po e tregon një rast konkret individual mbi bazën e cilët do duhen të armën mos veprojë një të rase tjera. Aty është esenca. Na nuk asnjëri prej neve as ky as un nuk tham se prokuria speciale do të gjiku, jo. A tham? Prokuria speciale në Republikë të Kosovës duhet me funksionu në bazë ligjet për prokurinë speciale. Edhe pik.
A funksionon? Të gjitha. A funksionon ti si avokat? Ta zëmë të akta akuza. Ta zëmë të akta akuza. A mund të përdoret si argument pikërisht ngritja akta akuzas, një akta akuze ndaj një ish politikan ose ministër ose çfarë do të thotë? Në kohë zgjedhësh, pra pak javë si muaj para zgjedhjeve. A mund të përdoret pikërisht nga një parti e caktuar që goditen nga këto akta akuza? Dëgjoj, përsëri po e them më shumë vështirë më atë në përfundim që disa raste po ngritën kohën para zgjedhjeve, që dikush me fitu po e na politik në një parti politike të caktume. Nëse janë ngritë se s'është bërë më herët. Të gjitha ato duhet me analizu. Edhe nëse ta zëm, një rast është hetu, një jetë, prokurori nuk ka të drejt me lëshu rastin se nëse... Po kur ka prit 2 vjet se s'mund presë dhe 2 muaj, ta zëm. Jo, sepse ka afatin e prim. Po, është dhe afat e shtes. Për 6 mushin, po aja lehen gjyqtari procedurës para prake. Ta është madje 1 vjet, është dhe me... 1 vjet. Po, 1 vjet me procedurë të rejt. Po aja lehen gjyqtari procedurës para prake. Këtë procedurës. Po, pra ndaj po thëm. Nuk mund marrë të një përfëndim nëse na nuk kem... Po, shkurtim për zotin ka po... Sa i përket nivellit në sistemin prokurial të Kosovës, na po flasëm... Një nivellit, a mund të këtë përdore dherën që të pikë, pra që t'ja bëj argatë një farëfor me prokuroria, një partije politike ose partive politike duke ngrita këtë akuza në prak zgjedhjeve. A mund t'jetë një loj argati? Unë nuk po duas me besu, që në të më thonë, përmes të veprimeve, hetimeve, po i bën argat dikujt. Unë po du me besu që janë duke ndërmarrë veprime që janë konform dispozitave ligjore. Dhe ka sa i përket sistemi për jalt Kosovës, unë po flasë në bastë monitorimit dhe në bastë analizave tona që i kemi. Rastet e veprave të korupcionit, të nivelit të lartë po flasëm, jo për tërsin akt akuzave, kufute, lëndimet e leta, të rëndaje, këto, po flasëm për nivelit të lartë. Shumë pak kemi akt akuzat të vërtetuara, dhe që sot kënë burg, nivellit lartë duke vujt dënimin me burg, një akuzum për korupcion. Ne të këto akta akuza, shumë një jetim të karakterit administrativ, ma shumë sësat një karakteri penal. Këto akta akuza ti nuk mund është me gjithë kur, ose thuj se fare, mosat fshefta që ka mujtë me apliku prokuroria për me zbëllu qatë dashin. Në është rështirë me apliku, se qatë që janë të profesionalizuar të ime? Jo, përderi sa po mundë dhe në rastet e... Këtë potencial këtyre veprave? Shikoni, përderi sa kanë mujtë dhe kanë dëshmu në rastet e tjera, që i kanë apliku mosat e fshefta, mundën edhe në të tilla raste, dhe do duhet t'i aplikojnë në të tilla raste, sepse pastaj po themi të elementi dashjes që nuk po vërtetohet dashja, po pikërisht për këtyre masat në qeveta do të mund vërtetohet edhe dashja. Dhe pe monitorimit në shumë akt akuza që masat në qeveta s'kan fare, ose fare eqë dhe e bëjnë tërsisht një jetim administrativ, ky akt është në zemë kundërshtim me këtë akt dhe gjëra tilla. Dhe pastaj në fund dështojnë gjykimin. Së fundi i kishëm dështimin ndaj akt akuzën ndaj Dhurata Hoxhës, e cila përfundoi me akt gjykim lirus. Po përfundojnë shumë te kjo rastin se ndër tash fillim në fund rasti hidrocentraleve. E vetme që është dënuar është Paleka i realisht, se është ministër, që ka marrë pak gjykim. Po, pastaj kemi edhe ish-drejtorin e... Jo, po të sësh përfundimtar. Ish-drejtorin e AKI-s. Po. Ringashi dha, ai është i dënuar. Të shohim janë ende vendimet jo të formës prerë, janë duke u goditur me mjetet. Po, me siguri këto ose kjo përplasja pushtet sistemi drejtësisë do të vazhdojë, nuk do ndalet. Me kaq kështu ka qenë edhe më parë, kështu është.